Pas ultimatumit që qeveria vendosi bizneseve për të deklaruar pagat reale të punonjësve deri në 20 janar të këtij viti, vetëm 33% e tyre kanë reaguar. Administrata tatimore dërgoi 10.500 letra me anë të cilave u kërkonte bizneseve të korrigjonin pagat e punonjësve dhe të deklaronin ato reale, dhe rreth 3.000 prej tyre janë përgjigjur kësaj thirrje. Kanë reaguar edhe bizneset që nuk kanë marrë letrën këshilluese. 25% e tyre i ritën pagat e punonjësve deri në 20 janar. 29% është numri pozicioneve të punës që kanë deklaruar paga në rritje. Është ulur me 27 apo 28% numri pozicioneve të punës me pagë minimale, çka do të thotë që kemi një rritje në pozicionet e tjera të punës me paga më të larta. 33% e tatimpaguesve kanë reaguar pozitivisht duke rritur pagën e tyre, për më shumë se 30% të numrit të punonjësve dhe mendojmë që kjo është një shifër shumë e mirë, duke u nisur që ka pasur vetëm një komunikim të parë të administratës tatimore në formë shkresore me këta tatimpagues. Ekspertët fiskal thonë se kemi kulturën formalitetit të ngulur thellë në shoqërinë tonë që vjen si rrethoj edhe e gjithë praktikës së shtrembër në administrimin fiskal dhe të bërit biznes. Në vite, janë ndërtuar politika fiskale që e çonin personin drejt vetë punësimit dhe mos pagesës së asnjë lloj tatimi. Sipas ekspertëve, evazioni nuk adreson direkt pagat, por nga pagat mund të zbulosh evazion në të ardhurat e padeklaruara. Qëllimi i saj është identifikimi i atyre industrive, i atyre sektorëve, bizneseve dhe deri individëve të cilët prezantojnë risk për sa i takon deklarimeve dhe detyrimeve që kanë pranë administratës tatimore por dhe strukturave të tjera, dhe njëkohësisht qartësimi i strategjisë që do duhet të ndjekë njësia apo dhe mëtej strukturat në veçanti Dritoria e Përgjithshme e Tatimeve, ajo Inspektoriati të Punës apo dhe Dritoria e Parandalimit dhe Pastrimit Parave për të ulur për të minimizuar këtë risk. Nëpërmjet planeve sektoriale, administrata tatimore synon të identifikojë sektor me risk kryesisht në deklarimin e pagës reale apo mos deklarim korrekt të numrit të punonjës. Dritoria e Përgjithshme e Tatimeve targetoi një grup biznesesh dhe tatimpaguesish që kishin nën deklarim të pagave të tyre kryesisht tatimpagues me më shumë se 5 punësuar dhe tatimpagues ku më shumë se 30% të punësuarve të tyre janë të paguar me paga minimale. Deri më tani janë analizuar mbi 10.000 subjekte për rreth 142.000 vende pune.